Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Thauland Balla ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit më të lartë të Institutit Demokratik Amerikan, ku nënshkruan edhe një marrëveshje bashkëpunimi. Instituti Demokratik Amerikan, sipas Ballës, është i gatshëm të mbështesë dhe të asistojë Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në përmbyllje të vizitës zyrtare në SHBA, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, Thauland Balla, ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit më të lartë të Institutit Demokratik Amerikan, ku nënshkruan dhe një marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Partisë Socialiste dhe Institutit Demokrat Amerikan. Thauland Balla u shpreh se konkretizimi i këtij memorandumi bashkëpunimi është tepërvjer për zhvillimin e transparencës së financimit të partive politike në vend, duke qenë se ky e fundit është një prej çështjeve më të rëndësishme që po diskutohet. Një fakt tjetër i rëndësishëm është se NDI është e gatshme të mbështesë dhe të asistojë komisionin e reformës zgjedhore në vend. Pjesë e rëndësishme e kësaj vizite ishte edhe konkretizimi tashmë një memorandumi bashkëpunimi ndërmjet Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe Institutit Demokratik Amerikan. Spari Institutit Demokratik Amerikan do të mbështesë Akademinë Politike të Partisë Socialiste në krijimin dhe mbështetjen e udhëheqësve të rinj politik. Po ashtu për ne është shumë e rëndësishme asistenca e vyer që ky institut do të japi për transparencën e financimit të partive politike. Kujtoj që aktualisht një prej çështjeve më të rëndësishme e që po diskutohet edhe në politikën shqiptare është pikërisht transparenca, mënyra si financohen partitë politike. Po ashtu do doja të theksoja që NDI është i gatshëm të mbështesë dhe të asistojë Komisionin e Reformës Zgjedhore.